është puro politike, po është edhe një interes nacional, nacional pas një dilemë. Çka të ndodhë me të rusë? Njerëzit janë shumë të interesum, a i ligjë me u votu, njerëzit me i marë parët e veta. Po dëgjojmë në kuvend argumente dhe debate, kinëse po flitet për pare që nuk jënë kontribut i kontribut dhënzve, në fakt, që po folet për një falje. Ajo nuk e realisht falje, në pare të qytetarve cilat në një situatë rënduar, besoj që do duhej me ju këthy qytetarve. Qa po ndodhë? 61 vota ashiqare nuk i keni. Qka të ndodhë? Në fakt nëse dojmë e kuptu si falje që shteti po kujdesën dhe i dikuj, këta e kemi bërë dje. Dje kemi nda dikun 87 milion euro. Mm-hmm. 60 milioni kemi da për subvencion paga për bizneset, sektorin privat. Kemi dyfishu skema sociale këto, dhe kemi dyfishu edhe grantë dhe subvencionet bujtësi, por tek trusti nuk është që shteti për i falë. Shteti për i lijën qasje me pas në një shifër të caktuar vetë të parat e tyre njerëzve që i kanë kursy, që i bjen 10% i parave të tyre. Që në total kapin shifrën në dikun 200 milion euro, e që nuk është pak për ekonominë aktuale cilë po kalon vendi, nuk është pak. Ta është ne nuk është nuk i kemi 61 vota si koalicion qeverisës. Po ligjës po kalon. Po, sak, pajtohëm. Po ka ndodhë shumë rrethana, për shemëll, njëra nga to është, për një kohë ishte Covid-i, virusi. Disa nga deputet ta ishin të prekur me Covid dhe nuk vinin aty. Ta është, për fatin e kesh, në seancët e fundit, dy deputet që janë fare në Kosovë, e që janë koalicionit tonë qeverisës. Një deputet ishte në Arrati, e sot vendosi me u vetë dorëzu. Okay. Po për që di, ku vendi nuk e zavendëson atë. Mm-hmm. Për kundër që ka pas të drejt me zavendëson nga momenti kur është palë fletë arresti për... Mm-hmm. për në gana tjetër që është për të artë keqë është mos votimin nga opozitës. Mm-hmm. U mënoj që në situatët e tila, në temat e tila, duhet ta te kalojmë dhe vetën, mm-hmm. nuk është ideja që të masim forcat kush i ka 61, kush jo. Pa. Neve na mjafton që opozita vetëm të merë pjesë në votim, mm-hmm. jo të votoj për. Mm-hmm. Edhe të votoj kundër, nuk është problem. E rëndësishme se ky ligj mund të kalojë me 31 vota. Okej, më rëndësishme është thjesht. Po. Domethënë rëndësishme është që 61 të marrin pjesë në votim. Mm-hmm. Kanë zgjedh pjesa opozitës që në këtë temë të bëjnë politikë, mm-hmm. dhe mendoj që nuk është mirë. Nuk është mirë për shkak se vërtet njerëzit kanë nevojë, nuk është që bëhet zgjidhje e madhe, mm-hmm. nuk është që bëhet zgjidhje e madhe. Megjithatë, disa obligime tash paradimrit mund t'i kryjnë njerëzit. Okej, okay, a